Ne jemi të hapur ndaj investimeve tuaja. Jemi edhe për zhvillimin me bazat qytetit, por me transparencë maksimale dhe studime të mirëfillta fizibiliteti. Deri para mësot, që ishin zotuar që të ta zhvillonin, vetëm sa janë tallur me fatin e qytetit dhe secilit për nesh. Si mund ta zhvillojmë neve nxitjen ekonomike të qytetit? Kemi Universitetin Aleksandër Mojsiu, në cilin synoj të ndërtojmë laboratore si modele zhvillimi për hapjen e bizneseve të reja. Bashkia dhe universiteti do jenë aksioner në këtë projekt. Të gjitha variantet nxjerrin përfitues të drejtë për drejtë. Kdo që do të bëhet pjesë e këtij modeli pozitiv nxitje dhe bashkëpunimit sipërmarrjes. Në këtë mënyrë është bashkia së bashku me universitetin që shndërron në promotorët e një agjende të re ekonomike dhe edukimi për qytetin. Zona industriale Porto Romanos do ta bëj dursin të ndihet krenar që marka Made in Albania do shpërndahet në gjithë botën dhe ku dursakët do të kenë mundësi të sigurta punësimi. Të dashur miq, ashtu siç e kam theksuar edhe në takimet e mëparshme, unë nuk zotohem tek ju për të sjellë pamundurën. Por ndjej detyrimin dhe kam besimin se peshën e premtimeve që ne bashkë diskutojmë çdo ditë, jam në gjendje të mbajë.